ti je një aktore shumë e njohur në Greqi, ndoshta jo kaq e njohur për fat keq në Shqipëri, domethënë përse? E njohur, unë në fakt është bërë një kohë e gjatë që jam shkëputur nga Shqipëria, që na viti 2014. Aty kam zhvilluar studimet e mia, 4 vjeçare, pranë Akademisë së Arteve, dhe pastaj punova aty gjatë, kam një biografi me shumë role të realizuara, do me thënë pranë Teatrit Kombëtar apo Teatrit të Metropolit, edhe kam u largova, do me thënë, në vitin 2014 pasi kisha një ftesë nga Greqia dhe thash po hap një cikël të ri për veten time, do me thënë, të jetës time, me qënë se aty realizova disa punë, por edhe fillova gjërat edhe të përsëriten, do me thënë mbyllë ciklet, apen ciklet të reja. Kështu e mendova jetën time, me qënë se edhe jam rritur, do me thënë, edhe në Greqi, kështu që e kisha dhe këtu një port të apur, pasi gjuhën time, greqishtën e kam si gjuhën time të dytë. Pra, ti vazhdojnë atje në teatr, apo jo? Po, unë mora nga një regjizor shumë i shquar grek një ftes, erdha këtu dhe kam punuar në Athinë edhe në Larisa, që është dhe Larisa një ndër qytetet shumë të fortë dhe shumë të zhvilluar të Greqisë, por dhe në Teatrin Kombëtar të Athinës, kam punuar me shumë regjizor të njohur, edhe pranë aktorëve shumë të njohur grek. Me shumë punë edhe shumë përpjekje, a pasap, besoj, ja kam dalë. Masila, a e do akoma Shqipërinë? Dhe pse nuk e do? Zotë Perëndinj, një pyetje që më pikon në shpirt, me thënë drejtën, ne fëmijët që jemi rritur, jemi kështu gjysëm për gjysëm me një valigje në dorë, fëmijët që jemi rritur edhe jashtë shtetit, po që unë, që më tepër që jam rikthyer, ka këtu shqiptarë që nuk janë rikthyer, që ikën në moshën time të fëmirisë, dhe nuk e kanë fort atë ndjesinë e identitetit, atë të adheut, sepse nuk e kanë idene kujtimeve të erës, si mban erë Shqipëria, ato si janë malet e Shqipërisë, si janë qytetet, si është vendi e tjera tjera, kurse unë pasi studiova aty dhe u riktheva, kam më shumë dashuri, them se e konsideroj veten time së pari shqiptare, do me thënë, jam krenare për këtë dhe them kudo, dhe këtu dhe nuk ka asas një paragjykim, me thënë të drejtën, se kur ti e di shumë mirë çfarë je dhe vlerëson veten tënde dhe ke arritur atë ëndrën tënde, ke kapur dhe ke realizuar dhe je formuar, nuk ka pse të të paragjykoj njerëzit apo të mendojnë që, më thënë, unë me thënë drejtën nuk jam deshur me paragjykime të tila në profesion. Nuk është një gjë e madhe kjo puna e paragjykimit, thotë të paragjykojnë grekët pse janë shqiptarë ose ne paragjykojmë grekët. Jo, as pak, unë lexoja ndër rreshta, grekët thonin që Marsela është jona. Pra, ka që talent ka dhe i ka bërë gjithë për vete. Derisa e zhvillon artin e vetë në Greqisë. Në Greqi, dhe më thunë në shtati. Mua me thënë drejtë më mungon shumë Shqipëria, pasi ndodhi dhe kjo puna e Covidit dhe u largova, u bë një kohë gjatë që jam larguar. Gjithmoni kam pasur një por të apur. Vi, më bëjnë ftesa për filma. Më t'i eja, eja. Kam ndodhur që filmim i fundit ishte një filme me trasht të shkurtër dhe Sweet Dealer, kështu quhet, me regjitë të Jonit Djorgjit, fish-pesh, do me thënë takoj të gjithë artistët aty, miqët e mi, njerëzit e mi të familjes, ata që kanë betur, do me thënë.